lodhen me opozitën në DPT. E pa më sondazhin që dul, faktikisht dje. A këja ishte deri në 9%, a është e vërtet kjo? E pipsit ke, sondazh pipsit, po është në media. Shqyqani, sondazhet gjithmonë janë indikator. Mujnë me i, veç me i neglizhu edhe me i gjyku, për shkak se vim prej një punë caktume, ta shkun, metodologjin e pipës nuk e di, mirë po e di paka shumë që ka ka ndohë dhe në teren, bili sot e pota një diskutim me sekretarin ekzekutiv, me sekretarin organizativ të partijës Gazman Sylin, edhe pyta, thasë që shë kemë punën në si organizat në teren. Asë një herë tha nuk ka qenë ma mirë. Në qofë se, pashtu, i marëm edhe donat që i kemë pas në raport edhe me sa vota i kemë pas, 65.000 në 14.000, 95.000 në 90.000 në zgjedhjet lokale në atë vit, me ardhin e nismës, me ardhin e klubit konservativ, me bashkimin e plot njerëzve, sot dërë profesor doktor Nagib Skenderi u bashku, më heret ishte një ekipe profesorve universitarë që u bashkun, unë po mendoj që alianca jënë 9-10%, po alianca do të ketë rezultatin a herë matë mirë. Matë mirë në herë që i ka pasen. Sëndash pytja u konë, visë të dimë, spiri, a u konë AK nisma, a u konë pytja visë për AK? Me të dhe se kumë po, nuk e kumë po bashkë sakt. Mirë, po ajo që unë... Ku se ndërani, ku besani, ku besani që jeni investik në bashkë, me edhe tashtë në konservatorë? Na kemë bo, na kemë punu shumë bilituarë të kjo, të i danë, mbi kënë nërmen që shumë sfidojshë gjatë intervistave në këto 3 vjetë në raport, jo, apo e në qeveria, o pse po boni kështu, a ne i kënej, gjithmonë, s'ka muj me thonë sot, është... Pa përmisu shumë, zhjojmë zotit Tahir, s'ha me bo, një t'i djo t'i njejtë, që t'asin në vjetë. Nuk është për, është për diska tjetër, po do me thonë, alianca ka pas gjatë tyre 3 vite një situatë jo t'letë, një situatë sfiduse se kemë pas rezultatin ma dopë në herë një histori, 7%. Kam pas të gjitha partit, për flasën partit. Gjitha, po edhe LDK-ja në 12%. PDK-ja ashtu. PDK-ja gati për gjysmu, mirë pa jo që përdu me thonë është që ne kemë punu këto 3 vite shumë, kemë punu edhe në rafshin politik programuar në kuvend Kosovës, po ashtu kemë punu edhe në degë dhe në teren, në veçantin një punë shkëllqysh me kam bo kretar të komunave. Ju e po që kampioni i komunave të Kosovës ishte Smail Latifi, kretari Rahovecit. Kretë këto kryojnë efekte. Pastaj, ajo që ndodhim me nismen, ajo që ndodhim me klubin konservativ, ajo që ndodhim me klubin e intelektualve, Europa 30, pastaj me profesor që po vinë, do të vinë, do të ketë ende prurje treja gjatë këtyre jave, tregon që ne po bohem një adres. Ajo që mu më japë siguri është beso diçka fidan. Për të shërë dhe komatë, se të spidi jasë është jasaj, për të shërë shumë qëtë, afëm një javës. Një qëtë, jo, ma vë një javës. Se të ashtë politikanë për antë të sunin djelen, tash po vime dhe nanë Selanik, më spido këtë larkë Selaniku. Jo, ma Selanik. A dhe një, ato spidi jasë është e rezultatit, asë është e vikendit. Selanik, ne në hashku para luftë të sfidanë. A po, para luftë, po. Selanik, jo, po është ajo që po nuk është... Jo, ma si këti një politikë të alinë, një rëzimu pak horizontet, po. Nuk është punë komoditeti, është punë qëndrushmërie. Qëndrushmëria, konsistenca paguët, si kur që dënohet, ajë që nuk është konsistent. Alianca, unë e jemi bindu që të ta këtë rezultatin matë mirë në herë. So, po pritë i besik. Ne një ere kemë posë 18%. Unë mendoj që kësoj rodo ta kalojmë këtë. Ta kalojmë këtë, edhe unë mendoj që ne kemi me shku të një, në qofë se në kalkulimin tim, ne dhe të shkujmë të 150.000 votëshi. 150.000... Për të këtjetë në përqindje? Që në qofë se dalin 700, do më në qofë se dalin 760.000, 70.000, 80.000, herën e kalume ka ndolë 830.000. Po ka qenë ajo situata kur të gjithë njerëzit dulin edhe në ndërshkun. Unë mendoj që me krej të migrime që ka ndodhë, dhe të dalja dhe tjetë dikur rëth 750.000, 40.000 të mvarët. Në qatë dalje, dhe tëtë ne arrim dikon tek 20%. Dhe tëtë gjenë subjekti dytë politikë në Kosovë, nëse dhe njemi 20%, nësi i kalkulujemi shifra të sojnë sëtë? Realisht, që fështë i shohim sëndajët, është një e vërtet të që të tri partit garojnë për vendin e dytë. Po dalim fjallë të glaurë kënjë, që si ka thonë, ditë në kërë kumë një sezonin në ATV, që lufta ta shmo në atë partë jena pa konkurencë. Po glaurë. Përsa ta të dërsej, që e shumë i sinqertë, dhe mon, zyrtarisht, opozita po luftonë për vendin e dytë?
Jo, pozita në bosë të sondazheve, po, se dalimi e shumë i madhë, ashtë nuk mui me artu në televizion edhe me thonë na kena mi bu 40%. Se ajo do më njëzit keshir me bu. Ajo që duat të them, është se në që se i shojim numrat, edhe numrat e në transition, përsham që se bot një analizë opozitës, LDK-ja ka një konsistencë në votë, do më nuk i bjen lokale qëndrore. Aleancës shumë i bjen lokale qëndrore, do më në Lëviz. Përsham, ne i kem hup, Moskosha gabim dikun ofër 30.000 vota, 30.000 vota ma shumë i kemi pasu në total në zgjedhjet lokale, në krasi me zgjedhjet qëndrore. Në një vetë, në vitin 2021. Tash, në bostë matematikës time, të e po situatën organizatë, të e po konsolidime e Degës Mitrovice në vitë ti, në Podujim, është ka fillu më ndërtu koncepti në Voshtrenë, duka gjenjën këto vota, në Prizrenë, është të punu shumë Besniku. Klubi Konservativ ka një fuqi votuset në Prizren, në Voshtre, në atë pjesë të Kosovës. Nisme e ka do të tëtë, nisme e ka posë në kohën më të fështirë, me 4 me shkurti ka posë 24-23.000 vota. Do të tëtë në gjitha këto rëthona, alonës apo këthejt në një bosh. Tani, na unë besoj që shumë reale në mi posë 150.000 vota. Në që se shojmë, që se na jemi 150.000 vota, në që se shojmë që si ka qenë vota. LDK-ja ka qenë 110.000 vota, më s'kofë shagabim. PDK-ja ka qenë dikur 150.000 vota. Kjo është konsolidimi i votave në raport, nërsa VF-ja ka qenë naltë. Kështë në këto rëthona, aja që unë e sho fitu se zgjedhjeve tash me opozitën. Nuk e sho vetë vendosë, unë e sho vetë vendosë e ndër 20%. Kjo është mëndimja.